Njoftim i rëndësishëm. Anëtarët Club 5 do të jenë të parët që do të përfitojnë uljet Black Friday me çmime të përzgjedhura. Jo vetëm kaq, pasi në çdo blerje do të përfitoni edhe 5% ulje mbi uljen aktuale. Ndaj bëhuni pjesë e Club 5 tani. Nxitoni të jeni të parët, pasi sasitë dhe koha janë të kufizuara. Kjo mënyrë e re e skuqjes së ushqimit sapo ka arritur në një formë të re e të paimagjinueshme. Më e gjerë në përmasa, 27% më shumë sipërfaqe gatimi për më shumë sasi e në kohë të pabesueshme përgatitjeje. Në fritezën e re kemi shtuar një dritare të vogël prej xhami, ku ju mund të shikoni lirisht procesin e përgatitjes. Pas shumë sugjerimeve nga blerësit tanë besnikë, kemi risjellë Fritezën Delimano Air Fryer Prime, e re, më e madhe, më e përparuar. Gatimet e skuqura tani me këtë fritezë nuk do të kthehen më në ushqimin e ndaluar, pasi friteza Air Fryer skuq pa asnjë pikë vaj. Miliona blerës të kënaqur i kanë dhënë një vlerësim me 5 yje nga 5 të tilla. Në brendësi ndodhet koshi i krijuar posaçërisht për të lejuar qarkullimin e ajrit në mënyrë të njëtrajtshme. Po ashtu, qarkulluesi i ajrit e vërtit atë përreth pajisjes, duke e pasuruar ushqimin me ajër të nxehtë uniformisht. Kështu, lëngjet ose yndyrat e ushqimit shërbejnë si elementi i përçimit të nxehtësisë, kombinuar dhe me ajrin e nxehtë. E kështu, ushqimi merr skuqjen krokante në sipërfaqe, ndërkohë që është shumë i butë e i lëngshëm në brendësi. Friteza me të mbaruar ka funksionin e fikjes vetvetiu, por ne kemi shtuar dhe funksionin e gatimit të mëvonshëm. Fusni përbërësit dhe programoni kohën deri në 15 orë vonesë e kështu e përgatisni ushqimin në kohën që dëshironi. Në këtë mënyrë e gjeni gati dhe të ngrohtë. Paneli është me prekje dhe ka të vendosura 8 funksione gatimi. Me një të shtypur, temperatura arrin deri në 200 gradë. E kështu, ju përgatisni kroasan, patate të ëmbla, patate të skuqura, perime, biftek e deri te karkalecat e detit. Kjo është friteza e re me vëllim 4.4 litra, e cila përgatit ushqimin pa vaj e me shije mbresëlënëse. Pyesni operatorët tanë edhe për modelet e tjera të fritezave me veçori të ndryshme, sipas përshtatjes me kërkesat tuaja. Provoni veçoritë e pajisjes më të dashur Air Fryer Prime. Me këtë fritezë, ju nuk do ta përdorni më vajin. Kjo pasi pajisja e skuq ushqimin falë fuqisë së avullit të nxehtë, i cili qarkullon në brendësi uniformisht, duke ju dhënë rezultate mbresëlënëse. Provoni ushqimet nga më të ndryshmet si patate, peshk, mish, fruta deti, perime e shumë të tjera. Nxitoni të përfitoni nga sasitë në mbarim me 42% zbritje, plus edhe 5% ulje bonus në Club 5 dhe friteza bëhet e juaja nga 11.990 lekë për vetëm 6.640 lekë.